operacioni drejtuar nga Edi Rama për falsifikim në pjesëmarjes në votimet e ti një partijake dhe të paliqme po vazhdon deri në fund. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i paliqëm me 4 antarë vetëm nga Partia Socialiste mashtroi shqiptarët dhe partnerët për numrin e vërtet të atyre që kanë votuar gjatë gjithë ditës e deri në fund të farsës. Nga monitorimi i të gjitha qendrave të votimit, deri në mbylljen e tyre në orën 19, ka rezultuar se pjesëmarrja faktike në rang vendi është 15%. Partia Demokratike paralajmëron kamikazët politik të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve se ata do të mbajnë përgjegjësi për falsifikimin që kanë kryer. Me gjithë shkeljet e panumërta të denoncuara nga media dhe qytetarët, që nga votuesit shtitës që votojnë disa herë, tek blerja e votave, tek mbushja e kutive, tek komisionet e votimit me një antar, që nga votimin grup e deri tek votimi hapur, tek kërcënimet dhe shantazhet e zyrtarve dhe grupeve kriminale ndaj votuesve, e deri tek mbushja fiktive e listave të votuesve me emrat e emigrantëve, edhe pse në këtë farsë ai vet kandidon, vet voton e vet numëron, paniku i Edi Ramës nga braktisja dhe refuzimi popullor e ka shtyr drejt manipulimit flagrant të numrit të pjesëmarrësve në këtë farsë. As mbushja e kutive që po ndodh në këto momente dhe as manipulimi i numrit votuesve nuk e shpëtojnë Edi Ramën nga ajo që e din të gjithë tashmë. Shqiptarët e kanë refuzuar.